Unë jam Flamur Shale, nga firma Focus Strategi GmbH në Lucernë dhe japim mësim online në matematikë. Kemi ditën e mërkurë, 30 mars. Dhe kësa radhe i morim 7 numra, 7 shifra, n barra zi 7, dhe përdojmë me nxjerrë sa më shumë konstelacione të këtyre 7 numrave, 7 shifrave. Përpun që i kemë gjithashtu 7 pozita, dhe më thonë, si shembul, po dojmë nëzirë sa më shumë targat e makinave me, 7, me gjatësin 7, dhe më thonë 7 shifra. Dhe shifrat e cilat kemë drejt me përdor janë njëherë nishe, njëherë dyshe, njëherë treshe, 4, 5, 6 dhe 7. Ja, më shembul, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6 është një konstelacion, apo një targ të cilë mundu me printu. Nuk kemë drejt me printu të njëjtin targa dhe herë, për jetër qysh, hub funksionit targave. Pse, sepse targat janë amjet identifikues. E pra, e kemë këtu, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6. Dhe, do me thonë, tani përdojmë me nxjerrë çdo mundësi, çdo mënyrë. Për punë që nuk kemi këtu përsëritje, do me thonë, po flasim për permutacion, pa përsëritje, permutacion sepse numri i elementave është 7 dhe gjithashtu numri i pozitave është 7. Dhe shkrujmë të n, dhe më thonë n fakultet, është zgjidhja në 7 fakultet, apo bara zi 7, 6, 5, 4, 3, 2 me 1 në fund. 7, 6 është, 5, 7 është 35, dhe më thonë përgjysë 7, 35, edhe 7, 42, 42 herë 5 herë 4 herë 3 herë 2 herë 1. 42 herë 5 janë 200, 210. 42 herë 5 janë 210. Po, 210 herë 4 herë 3 2 herë 1. 210 herë 4 është 840 herë 3 2 1. 840 herë 3, sa janë 2400-2520, herë 2 herë 1, dhe kjo është 5040. 5040 herë 1, apo thjesht 5040. Po, rezultati është 5040 variacione, do më thonë mund me nxjerrë 5040 targa. Sepse në pozitën e parë, kemë drejt me përdojrë vetëm nishën, dyshën, treshën, katëshën, pashën, gjashën ose shtatëshën. Në pozitën e dytë, kemë drejt me përdojrë vetëm, nëse përdojrë në të parën nishën, në të dytën kemë drejt me përdojrë vetëm dyshën, treshën, katëshën, pashën, gjashën, shtatëshën. Dhe me thonë, opcionet përshkojnë duke zvoglu në hapin e parë, në pozitën e parë këtu. Në pozitën e parë kemë 7 opcione. Nëse marrim për shembull këtu nishën, na metin vetëm edhe 6 opcione për pozitën e dytë. Apo në pozitën e parë i patëm mundësinë me përdor 7, domethënë 7 shifra. Në pozitën e dytë vetëm 6 shifra, në pozitën e tretë vetëm 5, në pozitën e katërt vetëm 4, në pozitën e tretë vetëm 3, në pozitën e dytë vetëm 2 opcione dhe në pozitën e fundit vetëm 1. Dhe kjo, po e shojmë, e kemë këto në atë njëjtën. Apo, kur shkoj pasaj me kryu video në të cilën e shojmë, një përgjësi për mutacion, pa përsëritje, me përsëritje, kur e futa ma shumë teorisë, përvoj këtë me skjaru sa ma mirë. Mirë e kemë këto dhe permutacion me përsëritje, do me thonë, nuk i kemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, po për shembull të shkojmë deri të 1, 2, a, dyshën e përsëritme për shembull 3 herë, 1, 2, 2, pas taj dalim të, direkt të treshi,
Ja, i kem 2, 3, 4, 5, kem drejt edhe 2 pozita me i përdora, edhe 7, 7. Mirë, kësaj radhe, po e shohim, me kem këto, a, kem përsëritje, a, dyshi përsëritet dhe shtatshi disa herë po përsëritet, a. Nëse zaventsojmë shtatshi me shtatshi, po na dalin të njëjta targa. E njëjta vlen, a, këto dyshi këto, këto dyja këto, a, dhe në këtë mënyrë. A, do me thonë, na dhëtë më rujtë këto, për punë se i kem 7 shifra dhe po ashtu 7 pozita, na jem te tema permutacion. Dhe tani na duhet të thjesht me korrigju, n është 7, na duhet me korrigju, përmes klasave, na duhet me gjej grupet, kem nishën një herë, dyshën e kem 3 herë, klasa e dytë është 3 herë, klasa e tretë, në këtë rast treshi, është ekziston një herë, dhe klasa e katërt, është 7-shi. Klasa e 4 ekziston 2 herë. A 1 plus 3 janë 4, plus 1 5, plus 2 7, po, i kem gjithë të gjitha. Dhe tani shkojmë direkt te formula, është n faktoriel apo n fakultet. Pjesë 2 për k në fakultet herë k 2, klasa e 2, klasa e 3 fakultet dhe klasa e 4 fakultet. Dhe rezultati është 7 fakultet, pjesë 2 për 1 fakultet herë 3 fakultetere, 1 fakultetere, 2 fakultet. Do në kemë të 7, herë 6, herë 5, herë 4, herë 3, herë 2, herë 1. 1 herë 3, herë 2, herë 1, herë 1, herë 2, herë 1. Shkojmë, largojmë këto, nishat i largojmë gjithka. 3 ishën gjithashtu, ka poshtë e kemi 2-shën, mundëm me, ose me marë 6, 5 të për 2, a kemi të një, në metë naltë. Tre, ose shkojmë e pjestujmë 4, pjestu për 2, na mitë në 2. Dalim në të njëjtë në rezultat. E kemi të 7, rë 6, rë 5, rë 2, për tjetë që shmojmë shkrujtu edhe alternative, a 7, rë 3, rë 5, rë 4, dhe shojmë se është njëjtë rezultat, a këtu kemi 21, rë 5, rë 4, i bjen, a 205, rë 4, është 420 zgjidhja dhe këtu 7 herë 6 është 35 42 herë 5 herë 2 5 herë 2 10 42 herë 10 420 ose 5 herë 42 kem këtu sa kem këtu 200 5 herë 40 200 5 herë 2 10 210 herë 2 është 420. Në propozoj shojmë. I kem gjetë disa kopje kësa radhe. Jënë mbi 4.000 kopje, 5.040 minus 4.420. 5.040 minus 4.420, sa është? Është 5.020, 4.620 kopje kemi gjetë. Ato i kem largu një dhe një. Dhe në kanë metë edhe 420 originale, apo 420 targa, me gjatësinë e 7 shifrave. Mundem me marrë dhe disa shembuj me shifra, pastaj edhe me shkronja, thjesht për po sa më të qartë dhe dikur kalojmë te 8, 9 dhe 10 shifra.